Chakini, chacha round, mërë ju këtu. Ah, chacha kops. Chep se ka round, se e ko anakonda. Kobra, që di lesh. Që, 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 që. Oh, gjoth këtë drog. What the hell? Qa, ku jetë, që mërë këtë Pablo Escobar të koka mërë burë. Ku jetë që mërë këtë, as që, oh, ma, as el qapo që ka kësun ka bu, asi. Jo, përshëndet e Shqipe dhe mirë se erdhe të një video e përgjemi. Mirë se erdhe Shqipe të loja kontraband polis që jena offer fundit më i me thonë. Shtu që Shqipe dini di që kena bon këtu, kena punu shumë, edhe s'kam shumë ku për me full, sepse duhet me ik me njeri kena 4 minuta ku, që na kanë thirë Shqipe me shku të burgu, atje na ka thonë ajo gruja, vesh pak të ndrojnë a kjarën se më keni thonë, irën e kalum keni thonë ta ulan ku e kja të kjarën që e blejte, që Shqipe ku e kam se kom arru me shtyp këtu, dhe me thonë, duhet këti mekanikut mi thonë për me mandru, që, shpresoj Shqipe pju pëlqen, oh, edhe këtu po më isha me vendus, okej, bagaj, super. Hajde me bismillah Shqipe kjarë i ri. Oke, kjo në dhejzët knena, bo. Oke. Dhe me thonë Shqipe, kena me shku te burgu i policis. Që shukum thonë, aja gruja nga ka thonë, nuk po muj ma shumë me t'kaldzu pik tu, kur që kanë ati e merë verë se qa po ndodhë. Kështu që Shqipe përshkojnë atash ka dal ka dal edhe ta këshu me qa ko me ndodhë, dhe pse ke gruja nga thaneve duhet me marë një armë, tha se dëvyn armë, dhe me thonë kena, ku të thatë kështu e dini qa ko Shqipe me ndodhë aty, ka me pos vrasë se në venë, kështu që përshkojmë. Unë shko gja larkë, piktu si gjithmon e kam burgun larkë. Qa e Shqipe ku jena? Labor camp. Edhe ta këshyme qa ka ndosë se pëmanin zemra se ka me pas luft qëtu. Oke, jo mërë s'pas ka luft këtu njerës të miku kanë. Aaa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 
Robux. Iui. Șefe. Ok, ce-a gândut? Ce-a ke bon, mărte? Ce-a ke bon? Ok, o, o beran cu coca. Ah, burko. Meno padrotniki o pokaç maja. Vi madro umrat. Njerëzit e... Oh, kalash më kanë dhonë! Oh, pluma! Shikon e shibe! Më kanë dhonë plumat! Oh, far kaloshi! Që kë njerë shibe më tha mun, kanë orë, tha njerës të mija dhe kanë me të mytë, vetëm pak. Seli kalash është ma i furt, oke. Okay. Ma, mos më thuj që kanë me madhonë që të kaloshin të ashmu temin. Vesh pak! Cilat njerës të umër kanë me të ardhë? Vesh pak, për shka ka fjallën kë njerës të mi kanë me orën me të mytë, tha ty, vetëm pak. A ko mos ishi bëve që t'kirën me ikpi që tu? Se po, po tu të mos po ma, mos po ma prishin kirën, vesh pak, talo... Se po më dhojmë, ta disa shtrajnë të kumbli. Oke. Okay. Që ka të fulli tash me që tjetërin? E, pi thom shipe, unë e kum pos për me të thyrë ty, që ka po ndodhë këtu? Barishu, vë madri atë lishta. Pas të dënaja a gjniu, me i capnjeli Amego Borisa Oberankova. Хочете на шефи вяду, его брать вечта я освободничкану. Это можно ще лишь на месте. Гурка, мы мадре бы грешта от бедлок. Вечта позору орденего перевозка, аж выбрать ю эту машину. Заклутник, эстьо, инсидия, аж магазин. Это вы, пошло аж ладовка. Мы, мадре, готов аж всем. Ветом пак, окей, веш пак. Веш пак, шипе. Домэтон, се таш пьяниска люфта, аж сун фоли, ругус, домэтон. Qaj perso... Që që ky që ke të folë shipe me mu, është me muaj. Dhe me thonë shok me mu. E, qaj tjetëri shipe që kja nina, dhe me thonë, janë të orë njerës të tina për me shpotu këton pi burgut. Amo ju që shna ka nërë ma jërët. Kësoj e jërë po thot janë të orë, si kur për shemull me inë burg, na i... Adin së përdo mja për me nemi, po El Chapo ose Pablo, adin... E pse, dhe me thonë, Me një ata e mi ardë veti, dhe me thonë shumë të ndhoj kishin me ardë për me një nxerë për i burgit, adhen. Kështu që po më thotë, kena me transportu me një vend tjetër, po thotë këton tash. Edhe po thotë kemi në rrujt shpinë në rrugës ti, të kjeri më s'pona gjuj në... Okej, okay. Dhe me thonë unë e janë të kjerit. Oh my god, shikone shipe! Vish paka muj me obdi... Oh, shikone! Oh, kjerë, okej, okay. Dhe me thonë, ajo është aty më duket, apo për para mi, e? Unë tash duhet më duket me pas kujdes shipe, Se... Ho ho, pa, vesh pak, o, po mu isha diren me hop Abe më req, oke, okay, një ona për i kam shil, oke, okay, atër për muj qishtu më mbrojt, apo Ha ha, ve pom skaj u me në parodnik i konfusko, e to komisht na kronika Qyrë qysh po fol, shipe kjo, apo thot, po menesh se kime pështu ti, po thot, pi njerëzet mija, e shush që kanë me të bo ata Shilja margojnë se kena me të qut, ashtu me një vend tjetër, kena me të qut
Ми мадри йшли до вати! І хто ж стоять? Я то нас... Вишпак. О! О! Уху, сах, кухам, бе, ну... O, sad kshite kukan o vlo. Qashtu? Kuku e shipe qate kukan. O, unë thash sa i gara unë, unë të bon kjo qeni kjo për një me paska pos. Qaton paska në dhonë pluma mu. Ka, qfar lufte. Qyra e ati? O, ma shpet më rëndroj e mo. Se... Ok. Ka njerë që kjo është ma mirë me rrugë shofirin. Ka njerë është ma mirë me rrugë shofirin. Edhe tani mytët edhe kjo tjetëri. Ok. Dhe me thënë shofiri. Anë, sa të kshit ishit konë. Po së në keni me shpotu shefin e juj. Ose kjo oberanku kom jashti armën në kuj këti oberanku sëne. Se... Vëshpak, e ku kom e marrë pluma, a i kam... Vëshpak, të sojarë mës tjetë... Oh, posna! Posna, baby! Posna pluma dhe të arma tjetër, aaa, që ta një dashta une! Aaa, tash kom ja u kajt nanan! Qashtu! O, policon, polici janë shtetë, është... Polici janë shtetë, une më shtetë! Që... Oke, okay, është larë, falë, të me thonë shqipe nuk bënë... Oh my god, ma shpet mëre, ma shpet mëre. Oh my god, edhe pak, dhe me thonë shqepe nuk bën qatje nalt me t'kuqe ku është, nuk bën me na prej shkjerën në funë edhin. Vesh pak ta përdori edhe pak qëtë armën. Oh, shumë jenë të orbe edhe sa kemi, po tut nëse po ma prej shkjerën ma në funë. Oh my god, okej. Okay. Ta provoj në shqipe edhe pak me... O, që tjetër. Po, shumë ishit kënd këshibe. Qashtu? Qashtu? Se pak është juve mju eksplodu, ju duve du të kryt mja oj, kejt. Ku benonon qëfar geng pëska posh që kjo që e kena në zonë? Kuku. Alo, s'kum po, që kaq. Alo, s'kum po, shqipe, që kaq mafiozi malë më konë me orë njerës në burg. Po ma qënë malën si ata kartelat e Kolombisë të Meksikës që janë, qështu? A më unë jam shtetë, shqipe. Shtetin së në prej kërkush. Okej? Okay? Shtetin është baba, po menej, policia është baba. Unë e rry shtetin tem. Ako alo, mërë së dika? Kuku, shola muj me qëta plumat me e kryu qëtë pun. Ok, më do këtë sem tu... Ah! Sem... Qa u bomër? Qa u bomër? Barisu, o dejta rivnja që masinu. Ah. Një zadnej tu që kënjet ap. Po desni ta jetë. Ah, ma kanë kojtë nonë në shqipe, më kanë zonë. A di shka po thot shqipe, mos me në po thot që kime mujt me kalu, thapi këtu. A di tha këtu, t'kallë zëjum tash. Aaaa, oh, ma kanë zonë vendën e shqipe. Po desni ta jetë. Ajde këtu po thotë, vish pak. O, oh, ma pës ka myt. No, ma pës ka myt shoferin. Po desni ta jetë. Që, no, në një u kojsha, mërmuta. Shoferin, Sergeant Berkovin ma ka myt. Ka. Unë thësht që ka u nalë. Ajde këtu po thotë. Vesh shpak, që ta shqipe janë grupi i Bloodfisted. Bloodfisted bjerë grushti me gjak. Vesh shpak, a janë këta kunder meje se mdo këtu ne këmë shpotu një onën pëjtë këtyne. Po desni ta jetë. Ajde këtu po thot. Të me thonë kjo koka shqipe rebeli apo ushtari i grushtit me gjak. Zaklutnik e to vyprevozi est jo ażny dla naszeve rabojski aq krajinka. Svobodni, heno.
A da chronio vas se spatte žvatko. Ok. Po thot shipe personin apo të përgusme që ti jetu e transportu po thot on shumë crucial i bjerë i rëndësishëm edhe adin për shembull sikur buka që është e rëndësishme për ne që na hojna bukë për me i tu edhe ky është qashtu i bjen si on shumë kritike ky person dhe me thonë për operacionin ton në këtë region. Lishaja aton po thot liraje në qëfë se e dën jetën tone të lirë. Dhe me thonë që se dën me jetu. E tashu në ka mundësin shipe mja liru këty në shifin, ose mës mja... Dhe me thonë shipe, adin që është tash kja, për mju kalzu edhe juve. Kja shipe është, refuse i bjen që une po e moj onën e shtetit. Dhe me thonë onën e shtetit tem, të policis. Që se ja bëjnë agreement ku që i bjerë që përmoj onën e gengave. Se dhe me thonë policit po bashkëpënojnë. Dhe me thonë ky po thotë që se dënë me neve mu konë, liraje. Që se dënë? Okej, okay, unë e shipe... Nuk e... Adin, më kalëzën e shipe ju në komend. Se unë e po vendu se vetë tash, ama më kalëzën ju në komend, qka kishit bon ju? Aja kishit lëshu e këtyne? Dhe me thonë shifin, edhe këta tani me mënimu mu, se këta po thënë që më nimojnë pas taj mu, dhe me thonë me gjona që du une, nështë ta nështë edhe mjopin pare, këse këta gengat sa pare kanë, ose jo, une shipe, për vetin nuk pjaliraj. Edhe pse kjo po më kërcinën me armë, une s'pjaliraj. Që u bua mytëna? Ka boba! Handing over the prisoner, you take advantage of the confusion and reach for the pistol hidden in your uniform, taken by surprise to rebels fall to the asphalt, wounded by the bullets from your Makarov. In the distance, you hear the backup call by Sergeant Borko. Dhe me thonë shipe... Dhe me thonë, unë e kukëm që kjoj personi e shipe, se e kum pa në për foto që kjoj unë e kukëm që kjoj personi, adin që kjoj me t'kaltër. Dhe me thonë shipe, mazune e mora qatë zgjidhje, që nuk pe liraj aton. Po thot e ke pas një pistolet të msheft, adin shuk. Edhe po thot e ke nëzerë shpejt altin edhe i ke gjujt të dyve që ata që më nalën mu. Baba. Dhe me thonë, oh my god. Kaaa. 2000 euro mi ka dhonë. Ok, ma pas kanë këthuja dhe kjerën këtu, ha, super. Ka, vejs, shumë jam i lundur që e kumë po që zgjidhje. Nuk po du shqipe me marë onën e atyne. Edhe pse, nash ta unë shmira, din për loj po menej, a mirë po unë e pëqytoj kisha zgjadhë, pse jo. Nuk e di shqipe, na jena këtu mdo këtë halok, jena pos dishka me bon, po. Ok. Vëshpak, jena pos dy smuglira, po. Albaraka ha dhe kargolizë. Vishpa, këtu që ka pos? Se ku marru krej që kena pos me kontrol. Dhe me thonë emigrant. Aha, poskard. Vishpa, erej, aha, për Albaraka. Snego dhe inare. Okej, dhe me thonë poskard. Që aja që kena pos adi. Dhe me thonë entry permit për asylum. Okej, pranuat. Afat ko. Emri mirë. Iksoj mirë. Emi i pasaportës mirë. Grazduk. Besoj që grazduk. Këto vas zarupta në qko? Grazduk. Po. Saksi 4.1 4.1. Okej, okay, për pak. Edhe regjistrimi GZO 348 të mirë. Atër t'ja kontrolloj na shipe se po na del na i drogatin. Se ma mirë mi kontrollu qështu se sa me këshyra aty në. Okej, okay. Se ja nisi mu bo glitch. Kështu jetë aty mirë. Dhe me thonë sën shti 200. Jo valla, sa është i 200. Ku ke pati i 200 mu konë që ky me mosteqet bardha, ha? O, o bartë në robota! O bartë në robota, to me ndiru! Okej. Mas ka mrena. Këtu në i gjonë. Jo, dhe me thonë vesh cigare pas ka pas, ha?
Por cigare shqipe kur nuk e kisha nol, se vesh një paket e ka pos, një pak olla që shmi e thonë. Ok. Këtë miri ka po duhet më arrestu. Më falë, të lutë më më falë, Arslan Arshidi. Sorek. Ko ka mush, shqipe, ko ka mush, ko ka mush. Ta thirëmi ato. Hajde ta thirëmi. Ta shë shqipe pluma kam, a? Mirë. Oke, okay, ta këshëmi këtu a kena dishka. Oke, okay, këtu kena dhe me thonë. Mësh pak. A, atë armën ma poskan... Jo, këtë armën e poskan ma lo, shqipe. Ajnë të e po, që atë armën që ma dhana atje po ma jep kanë gratis mo. Edhe pse on shturi Luis po ma jep kanë... Oh, sa m'ka tut, nonën ta kojsha. Po, shaloj, sa m'ka tut, ta shinin e terrorist, ma kojti nonën. Pashalloj, ej, ku marr fobi pi loj na ve horror. Pasha ku marr fobi pi loj na ve horror, shqipe që pi loj. A din qysh m'ka orda? A din qysh kesh qështu? Me nuk edhe është mësini nëjt terrorist, a din? E po m'vron mu, se kje loj e ka loj loj e befasije. Okej. Qysh kesh t'ju thonë, shpak që tu më vyn. Loj ka gjithmon të e para, këtar më njëherë pe heki. Dhe me thonë Nisa Kicu më vyn këtu. Armat njerë, jo, që ta pëllon qëtu se nashta na vyn. Shotgonin pe heki, se shotgonin nuk unë vyn fort, unë vyn ma shumë. Okej, okay, edhe që jo që ton jo, pë mirë, pëse që e na mirë. Okej, okay. Ate pro, ta hek mi këton. Sholek. Qa bone be, qa dhe, bone be. Atë maduro. Dhe me thonë shqipe ta kryjnë edhe që qapter që kena lonë gjynë. Që i bjen edhe dy duhet mi gjithë, edhe njëm, fakt edhe një smugler. Që besoj smuglejnë ti të kena me gjithë. Vesh pak, o vesh pak, shkajti qaj shqipe këta të burgusve t'i lonë aty. Edhe kontrabondën. Dhe me thonë 1800 euro i kena, ta shakut ja jopim këti. Hmm? Dhe me thonë kontrabondën. 200 euro, apesh e? Vas po këfitjeli adrovni kontrabandu. Ta shakut dhe kësi. Aaaa, 600 euro. Qashtu bre, 2600 euro i bona. Dhe me thonë shqipe... Une po hargjes pare kur pe thiri këto, po hargjes pare, 500 euro pi hargjes të ordhë këtu. Mirë po edhe kontrabondën që pja japë, edhe atat burgos me të pompagun ma shumë se 1000 së bashku. Shtu që, mirë është, që kështu thonë une tash është... Atriq, akrovrotaj. Okej. Okay. Na voje est jo aq nasheve gondra, e të të shas ilio onë bashli ada arodni. 24 juli, juli dhe me thonë ka ardhë për... vesh pa, kjo është refugjat. A jo, sa është pi Albaraka, kjo është pi këtu. Mirë, Azam kjerin, po Azam është. Të me thonë, ka dy. Okej, okay, najsen për mas. Vesh pak, mos ki najsen që tu. A, poska. I rapor. Oh my god, shipe. I rapor. Dy smuglera i kum gjithë për një heri. Që dilja? A, barot, a, barot. Apo mune shipe me kuptu? Dy smuglera asë njëherë në këtë loj nuk kanë qëllu bashkë, me një qapterë. Kush e manë me? A ke, a patë për një, që a pëshe, drogë. Këtu, jo, këtu, jo, këtu, jo. Do me thonë vishë që tu, ha? Që sa pa ka bëjsh për i kishë. Aaaaaa, që tu një 10 milion. Okej. Bagrajt, Karisha, o trala aqë. O, s'po du pare, mare. Se s'po m'polqenj, unë e pi du euro. Nuk pi du këta pare të Polonis. Atë kaj t'i kini. Tek më me këta zëpë t'i e ki mustë t'i... A, s'po s'kej, po s'kej. Ok. Këtho për mas. Këtho o Shqipka! Këtho për mas, ta kalëzaj Shqipka nune. Qaj bjerë që ke fjallë Shqipka, be? Polonisht? Shqipka! Shqipka, nashta mos o të më shajt, be. No, no. Se dhe na i kena me shaja shumë na shqiptartë. Shrrr, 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 shrrr. Okej. Mirë, ku është ajti shuk i em? Vesh pak, a o po që këtë dira kur se më konë qëtë? A jo. Qa ka mërë këtu, bashkë po më interesën kur se më konë, a? O shërëp, kur se më konë qëtu nesë, nashta është nesën. Për me flejt, nashta flen njën i pëtyn e këtu. Okej. Aks, si kësa jere që kena lujt lojnë shumë fort shqipe, ha? Vetëm pak, që kështu thonë në shqipe, on është armën e këm. Super. Ok, edhe të kja këm pak. Munona shqipe me kry qapterin.
Monomi me kryt qaptirin, dhe me thon Albaraka. Call for asylum. Ah, mismatch. Mismatch. Po ku je nismar ti me këta mismatchat? Shumë mismatcha poske ti. Shumë mismatcha poske. Këthau. Këthau nga ke ardhur. Jo nga ke ardhur nga nëna jute, po kështu këthau. Ka ke ardhur, pishtetit. Okej. Ajde edhe një kjerë shipe edhe pe krym për sot qaptiri. Nuk e di edhe një qaptere në kajtës në kajtë nuk e di. Ah, sa pëlluj me që dritën. Mkno që që kjo drita. Mkno që që kjo drita. Kale nal, kale nal. Nuk e di po shumë lezet pe kol. Ok, pi Albaraka ka ardhë që do me thonë. Për vizit nuk lejujna pi Albaraka. Entry regulations. Rabih Buzori edhe Zavet 1.5. No, wait, wait. Ok, vish pak, mdo këtu në atër u ka ndosh edhe këto, mi akshyra po. Dhe me thonë Halo Barakuk. Edhe i akshyri mi këto, e ka mirë, edhe e ka mirë. Këshu qape ti dosh mu këthy, sepse dosh mu këthy, e Për shumë sene. Ok, atër shipe bese që i na ketë në regull në tash. Vesh po kam qef me bon për ertë funit upgrade. Do në dishka para se mu kryloja shipe. Këta të për... ky i riu që... Vetëm pak, on shtalo aja tje? Po, ok. Hajnë to e po shipe. Era por që ja nisa asë një gabim. Edhe të video ja e kalum. Apo më në shqipe me kuptu tash në fillin të lojës, ku i kom lujt e epizodat e kësaj lojës, a kini pop e në fillin be sa kum hup. Shumë jem nervozu, vesh me të ku që jem shkoj kja të naltë, mirë po. Tu lujt e kini pop që e kina kuptu lojën ma shumë më dhas një gabim të arspebojna. Ok. Tja ja, për ti dhe me thonë kontrabondën edhe që atë... Vas po kvitjeli adrovni kontrabandu. Po, be kontrabandu. Faq vazi du? Qajo. Oh, që shko kanë bërë rënë këto? Që shpo më këshirë që ki pëtë dhe me mongër, oki? Që të sënë dhe për vla, burgi për burra, o është benun, nëse edhe për gro, oki. Ajtë pës, që këtë djollja për skajkë mi e kërën para voktit, ti kanë me tajka tje, se të rrujnë atje, për me këshirë sa je i gjotë edhe kjetë mirë. Oki, ajtë gara për baj, ajtë pës e... Pak, kalën, se për drogë s'mojnë, shumë sa i mojnë, një 5-6 vjeqët. Kresori, ju s'kini mytë njerës, që ajo me më nësi, oki. Ajgara po përinë se, vala, shumë i keqë burgi shqipe. Edhe i mirë. Oki. Lejtënant, Marko, punë të mirë po përinë shti. Edhe kjo mekaniku për në aknoqë. Mirë, atër shqipe pra, takëshyri upgrade me bon për s'fun njerës, se mdo këtë qaptire anë të ordi funet. Edhe shqipe, mazik, kur të kryet kjo qapteri ta është, komun si qapteri fundit është shumë i rëzikshëm. Qapteri fundit komin a qit një 6-7 së më glera qëtu. Shqo që përbaj upgrade, dhe me thonë, dishka që se kom bo ma ire, dhe me thonë upgrade këtë vendin ku fle, s'pebaj, warehouse-in s'pebaj, këtë burgin për me mojt më shumë njerës a s'pebaj, se unë e thiri ato, se shumë shtajnë për kushtanë, okej. Po kam qef shipe njërin me bo upgrade, për më bo ma i fort, ku ta bojnë në luftën, edhe që ton pe bojnë. Upgrade, edhe njërë upgrade pe bojnë qashtu. Edhe këton upgrade pe bojnë. Kjo është upgrade. Oke, kjo është Kowalski, edhe këton pe bojnë upgrade. Mirë, në ka njët edhe 800 euro. Oke, po më isha edhe kjarën tem upgrade me bo për shpeci. Oke, pe bojnë shipe kjarën upgrade për shpeci. Se kur për na ikna i kush e nëzojna me njerë, kështë që upgrade. Mirë, o, që janë drejë edhe në gjyrën, oke. Mirë, atër shqipe nga ka njët 383 dolara po euro, unë i thëmë gjithmonë në përloja euro, për me kuptu edhe ju se tash si dolari si euro, vesh dolari është për shemull 40 euro ma poshtë. Mirë. Atër pro... Flejna, minusina, nash se i bojna pore tash. Të me thonë, sa jena minus sa? Minus 300 euro. Ta shumë shqipe qa po ndodh. Minus 200. Eto sa ta qlitësha. Pasta midnaja, madre e no bomba atalok. A qnashe vi partijin e mesje. Me znaja që to kërëfavofista, trudnaja e të nuvoqka bojco, brigano. Budro strošný.
On e madre Shajadić aq gomza. Okej. Okay. Gjar smuglera, e kum dit që kom e pas shumë smuglera. Okej. Që ky shipe po duket, është chapteri i fundit, a ke chapteri 8, po. Po, më duket, nuk e di, më duket që ke. Po duket shipe chapteri i fundit më i fortë dhe më i rrezikshëm. Normal, të çdo loj fundi është më i vështirë. Do më thon shipe, notën e kaluame po thot ka ndodhur një bombë teroriste. Do më thon, ka pas bomba den që ka shpërthy. Edhe jeni ato epoch, terrorist attacks. Comrades, our service are reporting on further planet attacks and we already know the profile of the future attackers. Akaristani nationals under the age of 30 are not allowed to enter the country. Ka ndodh një sulm, edhe Edina po thot se kush kanë më konë që ata terrorista që kanë më orte na. Dhe me thonë, personat që vinë pja Akaristone, që e në venda si joni, nuk mujnë me i po thot të na në që se i kanë ma pak se 30 vjetë. Okej, okay, nër 30 vjetë zgudzen me i. Këta tirat ko kanë njejta, po dhe me thonë forgje dokumentës, okej. Okay. A po është alo aja pi Albaraka, hajo mo, dhe me thonë kjo është... Okej, okay, kjo është për forged documents, për mjak shura ta, e kjeret, kar... Okej, okay, kargolist. Mirë, au, gjatë ta smuglejra të kukan, okej. Okay. Shqipe që kjo mu ka një ndër... Farishu, va që të vas, a zvinë është e gosha i ditje la që okay. Kontrolën. Ko mu ka, vesh pak që nga ka një litrë këtu, që në të bon kjo këtu? Qajto, mirë më rënë, qajto në eqë? Tajci varishu komandiru. Ah, okay. To the border guard captain in Karikatka, because of your decisions, my children are left completely done in a foreign country. I promised my wife before she died that I will look after them, but you took that chance away from me. You have no heart. I hope a similar tragedy happens to you someday. Po ta qej këtë letrën ty, dhe me thonë guard captain unë jam. Shkaku i zgjedhjeve tua, dhe me thonë zgjedhje i bjerë që ato që e kumë zgjedh une, a me lonë me kalua jo, për që ato e ko fjollën. Shkaku që ke vendos ti, po thot. Fmin të mi, po thot, janë krejt me një vend tjetër, së në këmujt më taku me ta. Unë i kompremtu gruës teme, para se me deka ja, që une komu kujdes për fmin të, mirë po ti ma morë shonësën prej dorës. Nuk ki zemër. I shala më rezët, edhe ty komë të ndohë se një njënjë qysh më ka ndohë. Mos në halal shumë. Mese. Kesh po më vjen, po ka dhe ma kesh. Iliot, sabi kësë rashta. Okej, okay, dhe me thonë shipe personat. Ah, kjo është i Akaristone. Dhe me thonë shipe personat nër 30 vjetë janë. Se zbash shumë me përmen këtë fjallën shipe se... Okej. Okay. A fat ko... Okej, okay, bogus la u men... Okej, okay, azam, dytën... 2 piknik... Ah, okej, okay, wake wait... Edhe këto më duke tash po duke mjau këshyrë shipe. Dhe me thonë, ku është Akaristoni? Duhet mjau këshyrë këto... Edhe në gjyren. Dhe me thonë edhe në gjyren po duke mjau këshyrë. Sa vjet i ka ky ka lind 1956, ha? 25 vjet i paska. Do më thon nër 30, a nër 30 vjet është. Okej, okay, entry regulation, vesh pak papers background, jo kjo është. Vesh pak compare with the duty handbook and the sec. Okej, okay, do më thon entry regulations. Vesh pak. Jo, vesh pak. Mos duhet, ajo vesh pak, këtu më dokot s'm ka thon mu me arrestu, po personat që janë nër 30 vjet nuk mujnë me një. Okej. Okay. Më spat edhe asi ky. Më spat edhe drogiçka. Më spat edhe asi me qatë rrug. Më spat edhe asi me qatë rrug, ha? Se ko gjatë do smuglejra i kina në këtu. Ko gjatë do smuglejra i kina shqipe kësa jere. Oke. Okay. Mirë, atër pra ti du është vesh mu këthuj. Pa ta shune spedi shqipe au desh me arrestu që tonë. Parashto shqipka! Vesh pak. S'po dija u desh me arrestu, amo aty s'po më shkrumbe me arrestu, aty vesh po thot nuk lejohet me i. Amo kjo është asi. Që i bjen, mos u desh me arrestu me, ku isjem të dita, pa, vesh pak ta këshyrë mi, prof, ta bojna test. Ta bojna test. Test, 1, 2, 1, 2.
Ok, mirë, da me thonë s'pëtu ka me arrestu. Vesh pëtu ka me këthimi, e thonë eshke, ati e ku je konë. Mirë. Gjosh smuglira i kuku. A, ku e të shku mërti me këtë pjesë? Ata i tje. Ajde. Artur. A foti, uuu, sat pas ka kalu mërty a foti. Pa, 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 pa. Edhe në letën njoftim, edhe në pasaport, a foti lën kuka. Zavet. Kuku, ti kur qysh s'pët... ti kur qysh mërë batës për kërkas kërke iqë. Ty lirish më burg, po duka me qutash. Defected body work, mos pat edhe na i kësi rasisht. Mos pat na i drug shipe rasisht. Okej, okay, asit drug s'poska. Vetëm që i poska këta senet, të me thonë është ja karistonit, ja shumi sa vjet i ka, i ka 21 vjet. Qyshma... Që kjo 21 vjet, a? Qyshma e rma i rrisë, unë? Më shpak, jo, a, sa i rrisë, edhe s'ko ka mërë, vetë pak, edhe s'ko ka kjo në foto. A i një to e po, shipe. Era por, personi nuk është i njejtë si në foto, shikane, shipe. A i një të mujtë me dalue, nuk është personi në foto. Ja, tash na e bojnë inspection report. Foto. Jo, mërë bacë, mësë duhet mërë me arrestu të në këta sene i poska kjoj. Shpak. Ok, s'pe arrestojnë, apo vesh pe këthejnë, shipe. Dhe me thonë edhe në që regulations. Dhe mala. 21 vjetë bëtha jo, dhe pa shfar 21 jo? 14 vjetë për duke të aty, ec, ikikikik. Inshallah sot dash me arrestu që tonë se shumë sene ka pos. Shumë ka pos probleme që kjoj njëndër mas shumë ti që ka pos. Edhe fe... Vishpak, a, që tonë u ka ndosh me arrestu. Që tonë u ka ndosh me arrestu. Ose jo, mërë mirë, është kushta mërë t'i me arrestu, që ashtu? Aja madro ashtë në dokumentë. Okej, okay, baj zyllë Savçuki. Eto arodni i danjeza, aq vashur ka robotësaj. Ta shumë sa vjet i ka, i pos ka 31 vjet. A, për një vjet nuk kukja as i tërë. Okej. Okay. Ta me thonë shipe, a fat ko, mirë. Registri... A, që ta registrimat për mas që po milion. Ataj që. Mirë. Ta këshyri mas ko na i sen. Këtu jo kur gjon. Mirë nuj se, një tash po suka që ta jetë. Oke, këtu për mas duke s'po shë kur gjon, shpak mas ko mërë na i sen. Se... Jo. S'pesoj që ko. Guma. Jo. Dhe me thonë kjo personi letrat i patë mirë. Nontja nërë. Dhe me thonë i akaristonit. Beset që i mirë. Ti djallë vetë mund është me vazhdu. Kjarë janë është. Kjarë janë kjo është varilla. Po edhe kjo është varilla. Ajde tjetëri. Ta shipe ja ku mësu kadal kadal e mërët e kjarëve. Që kjo është varilla, që kjo është zavet. Ajde tjetëri është mikro. Inshallah s'o gabim. Aaaa, s'ko gabime mo shipe. Nuk ko gabime të taulonti, kit ja kumsu. Pa sharëp, kit ja kumsu shipe. Thani që të dëni. Asni gabim se kumbo. Niste një julë, mirë, ta shumë i sa vjeti ka ploki. 48 vjetë, okej. Okay. Masnur, zavet, 1.5. Mirë. DTZ 654 VR, super. Ta shemi maskina i send, ashti. Aaaa, ha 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 ha. Zhigane kund lab, okej. Ta morë mi shipe, kontraband. Vesh pak, dilpi kjarit se këta persona që rrën kjarë është rëzik, se kjo vesh e shkil gazin. Pop, edhe ik. Okej, pe bëjnë shipe kishe spesha që to njerë vesh të jakshu i maskoti të rka. Qe ku, ku gjodh këtë qoqajnë e paska, be? Obar, ot obar, shuprista kontrabandu. Propshaju, relis ka meno mashenu, aq bagra eto akris ki bako. Okej, okay, mas ka këto na i sen, jo. O, oh, e këmi partë mëse... Okej. Okay. Oh. Këthel marë për mas. Unë e pa pres kur pe ullë durë, se so pështy pishkojnë në nejë, për me arrestu, ky po menë se po menë e në. Sore. Okej. Okay. Snego dajnare. Super, shipe kena arrestu, ajde
tjetre. Asum për bojnë ka paj even dosë ku paj bojnë clear inspection zone. Ta me thonë kuku tënë këta smuglera shqipe, ha? Kuku sa shumë. Najde mikros. Qërë se pjafus ish gaz, pa i ri, po e cish drejt. Snego da i nara. Na kno që mangaj dash serën. O, jo, maraton s'do shta me bo. A në toj po shqipe, ka jer shkon kjo vija shpejt, ka jer shkon ka dal. Kjo i bjer e perception i synit. Që nuk ka flejt, është lullë dhe nuk e dalon, për që tonë po shkën ka dalë. Dhe me dhënë ku quna për gjumit, a kene i posa shpejtja, bën? Mikros, pakshymi saksi. Mirë është. Pakshymi mos ka në i sen, se nuk ka lidhe që është kjarë i vogël. Edhe pëson është i vogël, kjo e shtinë që është ty dyqysh. Ke që kjo më do këtë ka mu ka një posa që kjo më gja. Sa vjet i ka, jo, kjo është pi shtetit tjetë, akshu që nuk ka nevoj këta një qmesi. Vesht akshur mi Shqipe, Republikov ka kastama pi përputhë që kjo, ndokot jo. E pse këtu trekon që si me një unë, ajnë toj pa Shqip, ajnë toj pa, a unë trekon që si, qështu? E po ma qëtë nesin, ashtë të skali dhe që shënështë, okej. Mirë koke bac, vetëm... Rado tu kësaj u Amanu. Vazhdo ti. Qërë mërë sa smuglira të lë pens. Êshtë pak që apo sferat ish? Ok, ec. O, bre. Atma i video t'jika. Qa ja, be? Me madre vartë një robotësa. Ajde, tak shuim të shkem shqipe të plejna. E, dhe tak shirim i qapana. Jepe njësër mja i shola s'po vinë t'asht alarm. Me nasull mu këta. Au, sa po kushtën. Kuku toksa ti. No! E u pa lojen shkoku që ku më ro bankrupt. Dë me thonë, nuk bën me t'kalu dita, unë i pota atje nalë saj pota. Sa pare, 5-600 duket. Edhe këta nuk i kumbohen sop, toksat e këta që mi marrin notën. No, pi, a bën me dit pi kum qetë, mos më thuj që apet pi në fillim, pi dit, pi momentit parë. Ish pak. A, jo, më qiti pi që aty para se me flejt. Ka, vish pak, o, qka me bo, mërune? Dëm... 400 euro i kam. O, zvish pak, a kum post kontrabond. O, a ka kësi këtu, të bërgosën për mi që. Okej. O, a din sa interesant të shqipe. Dë me thonë, nuk bën me ro bankrupt, se u pishlujen, kum ro bankrupt. Dë me thonë, qka po të shqipe me bot, ash, une është, me shkue edhe me eque këto të burgu, pa e thira ato. Edhe me equ kontrabondën, edhe pse i kam vetëm dyja, i pota? Jo, o, e kum shtinja aty më duket. O, pse bejem ka që budol. Me shku me që une edhe me midhon ata disa pare, shqipe, për me mujtu në pastaj me flejtë, se për nëjshë bankrupt po bisha. A më nuk e di pse s'po mujtë që ta senet mi shqitune, ta i vlodi. Okej. Oh my god, s'po muj me besu, mos më thuj që s'ko me mujt me kalu, okej. Atër shqipe pra, po e qojna që ton kadal të burgu, mas pari. Ose vetëm pak, se janë isën dë njerëz me më sulmu. Vetëm pak, mos muj. Janë isën që ta me më sulmu, mos muj mi mytë e me marë pare për tyne. Ta vetë mi dha, na be, pse sa pak, vesh pak ti kontroloj. Dhe me thonë shqipe këta jenë persona që na dalin rrugës, shkaku për me shpëtu qëton që e kam në kjerun. Okej, dhe me thonë 500, 493 i kam. Edhe atje ku qkej me lonë, besa i bojnë atë pare për me mujt bile me flenjë. Kuku, në qëfar situatë e ku mëro. Ajne tu e po shqipe në qëfar situatë e kumë ro, mos me pos, po e re tutut se me ro bankrëp, para me në.
Oh my god, çka ka ndodhur këtu më? Ka, jeni to e pa? Po s'ka rrot druni. Ndokët duhet me prej këtë drunin për me kalu se më paska... A, më prish sa kica kuku, mërë vlos sa shpejt po prishet. A, që? Okej. He, qa po këshy, pëse s'po dalisht ti me prej? Sa të këshy të vlo me njerë... Qu, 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 ik, ik për rukus, për ka dasem të shku të burgu me qu këto. Okej, dhe me thonë shqipe më rinjë, jam qëto ofër është. Edhe i shola për nga paguinë mirë, bile se pasha zutin. Nuk e di që ka kom e bon. Mos me nga paguinë mirë. Se... Se kum pri që më dullë që kja me ero bankrëpt, a? Okej, okay, ta shumë sa për nga paguinë kjo. Okej, okay, 200. Perfekt, perfekt, mirë është. Ta një edhe ku ta qojna mallin atje. Edhe mirë pas taj bont. Okej, okay, atër shqipe përshkojnë atje. Man fun, man fun, mrejem shqipe. Kuku të në ajo rrugu kon, pasha zote, nuk e kini idin shqipe se sa largë është me ecë me kjarë këtu. Okej. Okay. Ta shumë sa pa në pagun që kjo i shola bile 100 në jep. Se s'kam shumë, vesh pak, o? Okej, 84 vetëm, dhe me thoni kam 777, a? Okej, okay, nuk e di shqipe sa na duhe neve për me fjet. Nuk e di sa na shkrujti aty. Mirë po, ta shojmë shqipe. Me 777 a mujna me bon dishkan. Qo se edhe që ta nuk mujna me bon, nuk e di shka ko me bon. Ta shpo këthejna shqipe pra në shpi, te bordi. Man, fun mo, kuku është bon edhe not. është bon edhe not shqipe. Kjarë një që nuk penrej që të kyj edhe pse e kom pak... Oh my god. Oh mare zot, oh zot, ishalla muj mi përthaku që të kuku për mu, shta që... Oh zot, ishalla muj mi përthaku... Vetëm 500 për kushtoj ka, ha? Okej! Okay. Dhe me thonë... Oh! Varishu, opnave i koroshni i spalitje. Gotë faqna është robotës të denaja? A, robotës të denaja, po, komandant, se jam i lundrë ze pështova, o burë se kush i kishë bon pare, se këtu është tirë me bon pare. Këtu bon është me bon pare, vetëm mish, dhe me thonë, me i bon valid inspekcionet, me shqit kontrabondën, edhe armët nuk mund është mishit këtu, ose plumat që për i marë, që kjo është keqë? Oke, pjanis mishipe edhe qësoj ditës, dhe me thonë edhe disa kjera mi shiku. Dhe me thonë një ditë, oke. Okay. Oshë njëjtë. Ajde, ta shojmë. A, që kjo ka me posë dishka se ko që i malë. Dhe me thonë një akaristone, ta shojmë sa vjetë i ko. 27, oke, okay, oshë i dishim. Jo, i dishim, për nuk bënë ishë kur qysh me lonë kjo. Kjarë një është i lihë. 6.2, oke, okay, mirë, që aki për mas? Ku gjon, ha? A ma pet të ki dishka, se je shumë i madhë. Je shumë i madhë me këtë kamionë. Dhe me thonë, jo më ku gjon s'ku, oke. Okay. Po është zotin... Kuko, ku gjon s'pas, ka tënë kjo kjerë, ku gjon, oke. Okay. Ti apet duhet mu këthuj se... Je terrorist. Oke, okay, dhe me thonë, enter regulations. Dhe na... Dhe me thonë, kush i ka ma pak se 30 vjet? Kush i ka ma pak se 30 vjet, nuk mujnë me i. A beshe, vesh për qatë pun, duhet me te këty. Mas ke pos drog, ala ile. Mas firat dhe me njerë, oti me synza. Nuk kam qef me këshur shqipe se shumë... Oh, let's go, baby, ka 200 tash për na paguni. A, mismatch, edhe kjo në Shqipe është i akaristone, ta shumë sa vjetë i ka. 55, ut, miqbë. Mirë, grazduk, nuk është, po është varilla. A, beshe që shpemoj kjarën në menë Shqipe, nuk është vazduk. Mas ke më rasë i. Ishpak, grazduk, jo mërë, grazduk, është taj, jo mërë son, grazduk, a thash.
vehicle weight edhe vehicle type e ka gabim edhe entry regulations ju. Ta këshyri më s'ka drug. Vesh pak, a kam thik më une këtu? Një thik o ke mirë. Mas ka najsen, mas ki najsen. Se edhe të motori ju po i fsheshit ata, para me në. Ha? Duhet mja bon edhe flat tires me në dhon pare. Se ka që fryme. Kej drog nuk paska. Dhe me thonë shqipet, bëjmë qka të bëjmë na. Duhet gjithmonë me pas mas shumë t'i kujdes të ata që kanë kontrabon. Se minus 500 për na heka din. Në qofë se nuk pja gjojmë kontrabondën shqipe, minus 500. Aden, ko gja shumë, vish pak. Se unë shqipe më duke të kumaru që muja dhe me këta, me këshyrë mi shqit në isen. Okej, okay, dhe me thonë mi shqit nuk muj këti luma, dhe me thonë ky e blenë vetëm kafe, e blenë edhe vodka. Valla, për kafe edhe vodka, të thmaju nasi, s'kam që shmi majtë në gjepë, qa bon vinë kafe janë gjepë mu me majtë. E ke mërë thikon për durës. Ok, që kjo është Zagor, apo? Po, jo, Zagor është... është pak dhe gjithë bepin nga trej që ta se po jenë... është pak... A mi dha parët? Po, yes. Zagor është... Po be që kjo është gjithmon... Gjithmon ku ta ka këto, se për këllic në gjithis, se në edhe që to është... Qasi? Atrit, akrëmë të ajë! Ta shojmë ti... Zagor... Pasport. Veç të basa handlu? A fot, pas ke ta shem sa vjet i kije... 34 vjet, a, pas ke kalu testin e terroristit, aha, okej. Okay. 4.2. Mirë, a, që kjo du të me pas në i sen që tu. A ko në i gjon nuk pas ka, ha, s'ko ke ti i dyshuar, ha? Nuk qenke. Bravo, be. I rapor që një qësi Grazduk mirë po është, një qësi Zagor, se gjithmonë ka posë dishka ky, mirë. Që kuj personi Shqipe ku kam duket mirë për me hec. Kajti posë kanë regull, vesh registrimin me këshirë dhe njerë, se shkako i registrimi ta një në arros, ati në altë minus. Levës së këtë qenë gjatë për më të së mirë, okej. Okay. Hajde, hec. Hec, e më su këthemo. At lista. Hajde tjetri. Edhe dy makina na kanë jeta. Qërë këto konë që ky me drog. Pash, vesh, jo marun e këshyra ka mos. Aj, e këshyra ka mos. Vesh, i pesko gabim e mo. Nese që aja e bankruptit, s'ke gabim. Unë e kumaru kret, aja dhe një raport që më kanë do. Oke, okay, është i akaristonit kyt. I joni, ta shojmë sa vjeti ka. Po duke djaliri kyt. Jo, 35 vjeti poska. Mirë, mikros... wake await. Wake await. Takshimi mas ka dishka. Naj drog, naj sen. Te gumat. Jo. Që tu s'po moshin kur këta mikros. Qfar motorit vugil. Okej. Okay. As këtu, okej, okay. Drog nuk ka, po... Dhe me thonë e ka wake await edhe dhe me thonë shko ku i wake awaitit nuk mund është me kalu. Apo? Me sa i dhjone po. Dhe me thonë vë shko ku i wake awaitit kësë në mundet me kalu shipe. Që shë ku me thonë? Pesha nuk po duke me lonë me kalu. Shko ki peshës nuk duhet me lonë me kalu. Se njerë jem ngull që shtu thëshëm jo më s'ka lidhe për pesh. Peshën sa... S'ka lidhe sa peshën kjarëj. Po, tani unë e kum hongër. Që do me thonë për pesh po duke me e këthy. Ataj që e varishu komandiru. 200 migalon. Ua Samir. Ua Samir Gjonja. Pi Albaraka. Vesh pak, a kena alo ato për Albaraka? Jo, nuk e kena mo që duhet mu konë për asi asylum. Oke. Okay. Kjarin za vet. Super, 1.5, wake all wait edhe kjo, qa mërë kje puna ju ishtu? Qa kini qa që ronë mërë ju këtu? Qa kopës, qep se ka ronë se e ko anakondën, kobra, që di ljash? O t'likso,
Ču. Oh, just got drunk. What the hell? Ča, ku je, ču mërë kë Pablo Escobar të ko ka mërë burë? Ku je të ču mërë kështu? As ču, oh, ma, as el Čapo që ka kësun ka bon asi. Një, shipe, një dorë të rokitje për gangsterin matë malë. Samiri, shipe, Samiri ku ka gangsterin ma i malë dhe mafia ma e fort ku ka qky. Ja pos ka kajt non mërë gjithë këtë drogë. Ka, era por, shipe, me të vërtet, era por një person ka shumë drogë që për kontrabën. Kontrabandën. A, mos ka dhe këtu? Ja hek mi edhe që ta se nuk i dijet. O, oh, nuk kam glog, më shmenu që kam drog. Jo, jo, ti nuk ki. Amo po ti kontrolloj për qef. Ja din thash rastësish mos ki. Najsen. Jo që po ty shajs, o Samir. A, që mër alkol ku pas ka shti. Alkol. Më shpak, vetëm pak. Alkoli shipe nuk po ma qit ka me shajnë e gjarpnit. Ajnë to e vrejt. Alkoli nuk po ma qet me shajnë e gjarpnit. Ani atër pra dhe që tu mundot kyna i sen me pos 100%. Okej. Okay. Atër shkojna shipe. O, oh, adi shka jem tutut. Jem tutut mas po dën me iko i shipe. O, oh, obarkna robota. Ve budru atliksomo. Okej. Okay. Vesh pa, kjo e do me qësi. Ka, këshirë, Mari. A, luj, abab, lëg, be. Që, a, që më ku e pas ka fshi? Që më ku e ka fshi të motori, pa sharëp. A, s'kam ven, ej. Qaq shumë druk, po, s'ka sa qas ven, s'ka polici, ej, para menoni. Vesh pak, be, ti e ki, dësene, qka s'pon vynë që të po, është vetëm pak. Tha i ka po... Plumat e shotgunet njërës po mvyn, këta e në sniper së mvyn, crowbari. Qëtu, pejke një crowbar. Një thik pejke, sakicën pelon, këtë armën pejke. Pistolamo, edhe tërfurkin pejke njëherë. Ok. Pasha zotin, qatë shumë sene pas ka që kjo djali. Po kjo nuk mune tash me ikse, ja kumë prishë edhe kjerën, s'ka që shetë. M'fal, King. M'fal, amo. Mas kaj, mar! Qa po kajsh, mar, bur? Qa po folish si dhim, shet? Po s'ki fajti se t'ka qu t'i tërkush, apo atje t'ka pagu t'ka thonë që 100.000 euro qaja që tonë. Ok, dhe me thonë s'pat ku shqipe mo, ha? A bën vesh pak kës ma larg me shku se pëtë rukje? Shka ma larg pak? Fale më shumë. Ok, më spat, vesh pak se mrena a kontrolova. Ndokët mrena spat kjo iq. As këtu për mas, nuk pat iq mdokët. Ok. Paramenën i shipe që kjo djali qëfar kire e sa drugën. Paramenën ta kish pos kjo naj kamion. Ta kish e pos të naj kamion. Ja kish kajt në onën. Që e ku e këmë marrë këtë drogën tjetër, okej, okay, zbesemo që ka drogë, mirë. Adin shkipe, nuk për arrestajnë për që djallin, a? Se... Ua, sa mirë. Ua, sa mirë. Ku gjatë këtë drogë, veç një person sa 10 djem e drogë ka marrë. Okej. Okay. Pasha, zotën, s'pa muj me besu, e rapor, shepe që për shot që ka qënë. Okej, okay, ka qke për sot, po thot Shqipe, dhe me thonë nga ka një qip edhe 4 smuglera, edhe është qapteri i funit. Dhe me thonë, qapteri i funit Shqipe, me 4 smuglera. Qapteri i funit me 4 smuglera. Kështu që Shqipe, une po kom qef me endoll me që ka që këtë epizod. Shumë falem dhe që kena orë Shqipe dhe që tu, edhe juve falem dhe të njerë që i kini këshyr pjesët e kontraband polis dhe që tu, besaj shqipe kena edhe një pjesë, ose dy maksimum, nuk e di një, besaj mirë, po shumë falema që e keni këshur dhe që tuk ta pjesët, keni kalzo shumë dashni për qëtë loj, se kum prit që ka me pas kjo loj atë shumë.
fonsa, të lojës aden. Shtu që mytne me like, shqipe qëtë video, komentani, mësa rëni që është me modhe me bon subscribe për pjesën tjetër edhe. Juroj zoti u dash pasojë falem të shëndet gjithmonë të neri. Mirë pafshim, do shihemi shumë shpejt në video të radhës që vjen. Mirë pafshim.